fermano il nostro dogma? Ebbene, camerati! Я ж програмував фільм «Діда». Чортричин першу. Пум шалатон. Е! І сара іл секрето ді оні вітарія! Tu Radio Tirana, gjasht pril një njënë mësime 39, po japim muzikë klasike. Vagni, perëndimi i Zotit. Nush, o Nush. Pas këmë përmitur. Ici Radio Paris, la rubrique étrangère, selon les informations de la revue Illustration. La loi de la jungle continue. Un autre coup de force se prépare contre une nation belge. Ce n'est pas cette fois le nazisme d'Hitler qui en est l'auteur, mais le fascisme de Mussolini, et c'est l'Albanie qui en est la victime. Depuis quelques jours, d'inquiétantes concentrations de troupes fascistes se sont signalées dans la région de Brindisi. Les exigences du Duce ont pris la forme d'un ultimatum. Mussolini prétend... Marines do të kënë betur akoma në Sarajevo. Po patjetër se nuk kemi as idenë. Po nuk do të zhvat. Kto niset njëri nga ne. Hani kësi thua. Jo çuna, koha nuk pret. Ej Dima, Gjateli. Mussolini po kërcënon hapur. Apo i dini të gjithë. Po mirë. I mësuam. Po ti ku je? Pas ka marrë malli për qerakun tënd mjeshtër, ha? Pak të ndlemrosh. Ku ke nga në këto ditë? He, qëtuat, do luftojmë apo jo? Zoti kapiten, na thoni se çfarë duhet bëjmë. Këto nuk jam punë tuaja. Mbreti kërkon rregull nga të gjithë.
Kemi një ushtrim mbretërorë që përgjigjet për mbrojtjen e vendit. Këmsori, artilleri, deri tek karormata të rkokë. Ambe nuk lëviz asgjë, isha unë. Base po përgatiten edhe këta. Gjënjejnë. Këtu di shka po thurin. Qfar të bëjnë? Tani du t'ishe dhënë kushtërimi, në molo. Ku është kapteni? Tani sa iku, e thirin komandë. Sa po mi dhanë ata doganës, shevrasi. Ata shkrojnë se kanë grumulluar ushtri të madhe në Bari, Brindisi e Taranto, për të sulmuar Shqipërinë. Tre! Qëtua, mëre? Po, është e vërtet. E dhara dhe Londra mbrëmë. Mussolini e ka deklaruar. Hitleri është dakord? Po kështu dhe Chamberlaini. Presto, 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 avanti, signor, presto, per favore. Signor capitano, dobbiamo partire. Siamo già in ritardo. Presto, signora, sbrigatevi, per favore. Ma u këta qëne? Jam bafin pare sa të kërsas. Si që duke të bombardojnë. Kapterin, do të presim. Nuk kemi së shpresim. Dale, mor prit, depot janë të mbyllura. Qërë sa ti kanë oficerët fashist. O burrani të thujem depot. Shko, birë, shko. Mirë mëngjes, zoti Teli. Mirë mëngjes. Më pëlqen zëlli juaj, po që do, keni një reklamacion të e për arkaik. Për këto jeni munduar të rjetën, gjyna. Por tani do të keni me se të mburreni. Erdha të marri prodhimet, maestro. A, atë lutem shumë. Unë ju a thashje për të interesot vetë prefekti, konsulli. Na duen urgjent sepse duhet i shumë fishojmë sa më parë. E po dukun i nesër. Ato janë shumë, edhe qirakun nuk e kam këtu. Qirakun? E një atë qirakun tëndë. Do me thënë në dorën e ti pas kënë vetër fotografit. Mos harroni se do të merë në një dorë të maj me parash, po pëtuat? Si urdronë, zëtëri. Ato po lëvizin burra shteti. Mirë atëre. Nesër që në mëngjes. As një orë më vonë. Zotëria e ti. Nën prefekti. Konsul italian. Konsul që nuk rridot pa laurën. Thank you.
Të një tjeta. Mirë se erdhët. Konsulli ka ardhur? Si urdhëron. Të një tjeta. Ka njëri tjetër? Jo. Na thoni se çfarë duhet bëj. Mbreti ka mbathur pingat që të ftoj. Të luftoj apo të fluturoj? Largohuni se këtu do të ketë bombardime. Poshtë Mussolini! Poshtë fashizmi! Ma që vetë qaftë! Tra tarë! Dua mërë! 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 Ise mërë shpejt makinë! Jepi kas! Dua mërë! Dua mërë! Dua mërë! Dua mërë! Qashko që në mytëm! Ajde një tjena të përmysim! Besoj e morë dhe shë, trajtarët po ikin. Ile po prejtë e gramadat. Po, mire tha Niku, edhe ashtu letë bëhet. Se duhet bëjmë një fotografi bashkë. Po prit njërë, prit deri djelën. Më ke shikon se jam? Shumë e mirë. E. Ua, gjyma. E. Ja gjyma. Mjeshtër. Ha, po ju. Ku pasin i qenë kështu? Të lutëm në bëjmë një fotografi. Hajde. Të kemi edhe në një. Ku i dihet? Lërëm se do në shojnë bota dhe do thonë pas e sudurojt. Qëndro të thashë. Mund të ketë luft. Nuk i dihet. Nuk u mërzitat, ha? Jo, mjështër. Are pa kokën? Ashtu shumë mirë. A thua do ketë luft dërë të djelën? Ku ta dishë? Qeshni pak. A pra qeshni? Takzoni e trashigoheni. Nush, Anik. Shokët bashkojnë nga depot e armëve. Miru pafshi, mjeshtër. Po të presim, Nush. Miru pafshi. Hoda, hajsi qështë! Gjitha që e kem bashull. Maskarin. Të poshtet, na hodhëm. Hej, quna! He! Kam qëtë një top. Ku është? Hajde një pas meje. Hajde, quna, eshte! Ja topi! Qamën e këtë dhijë! Hajde, topi! Niko, ditë që kemi dhe ne. Ku që ka bërë ushtëri nga ju? Unë. Ditë që lësh me top? Jo. Po kam një shok që ditë që loj. Basë që lojnë topat e kodrës. Jo, u t'i gjua fare afer. O burra nisemi. Prit, po për pushti do t'ja bëjmë. Di unë një vend. Di edhe unë një.
Vërdeshën dhe matana, edhe një vëmbroja të vëmbroja. Po, erdi mjesë. Mirëmbrëma. Mjesë erdi. Nuk të prisli. Tani po, jemi të mamë, eh? Aha, asi. Hape, lëgoj, hape roni. Hajde, hajde, Nushi! Kemi kapur këtë njëri dyshim që si le rreth shkollës. O ti cumë, o ti djallë. Si e otrim, nga ke ardhë? Hekshtu, pohe! E ka marrë prej malësi o lumë miku. Pa e ka arë baca me qitë pushkë lukat në zi. Hajde, Quna! Ej, Quna! Kanë si e të bukë ngërë! E sotën gratë e mhalës, se e dini që do rrinin gjithë natën. Se ka po, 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 mjantër e mjantë. Po, që kemë të djapë prapë? Kujdes, kujdes! Kërë e rrinë asë të teli! Kërë e rrinë asë të teli! Kërë e rrinë asë të teli! Po e, a mos të ati fotograf, ma i pej nazë se të shto nëmëri. Ateni, shkreze ngej. Edhe nga buka, mjeshtër, nga buka. Po të duroni për të dhona krejtë të tërve. I, Quna, o, Quna, një lejmë i vzuar. Qfar? Ja, du të alëthot tani. Vlezër, Tirana gumëgji nga demonstratat, po kështu Elbasani e gjetë, normalistët janë nisur për këtu. Ura! Ura! Fotografo? Nuk e shikon që dalë të bugra gjë? Mjeshtërim është artisti i madh, i pëlqejnë pejzazhet. Sa do të dohet bësh edhe unë një dici. Ikim që tu se mos a shoh. Mirë. Ti nuk e qenë asë njërë? Ja. Ja sa ndes pak zjarë. Thua të jem gjithë një ka që lumëtë. E pëse jo? Ti sole ka gjëzim në jetën ti me fatkej. Atë përgjenë? Shumë. Nushi, po kjo kush ashtë? Babaj Mjeshtrit. Ka vdekur. Ja këtë mirë ka fotografia. I thotë vdekjes në delë. Ja dhe Ririnda si tante më dhejgje ti i pëlqen aq shumë. Vete i ka fotografuar në Stambol, edhe i ka sjell tu. Po ti Nushku punon? Une? A. Kudo, i ndihmoj Mjeshtrit. Ti i qaj se të vogle. Po kjo? Kjo është doma ti. O Nushi? Urdhëro. Po kjo kush është? Kjo është një fotografi e kohës rinisë. Grua e di. Sa po martua, u vra. U vra në Vlorë gjatë luftës e 20-s.
Po ti nuk e bënoj fotografi? Jo, asnjëherë. Po sikur ta bëjë ty fotografinë e parë. Mua? Po. Dale. Sa qef, nuk kam asnjë fotografi në jetën time. Ulu. Paso! A tuket që! Ti qohet shumë, tre drita duken largë. Mos janë ato të peshkimit. Ma duken drita të më dha. Sigur janë pesë dhe jo tre. Paso, kur dra? Shkale më rrëshme. Shpit! Fike një zjarën! Fike një zjarën! Fike një zjarën! Alo. Alo. Pushoni, flasin nga torra. Alo. Këtu shkolla. Si? Po ju, ku jeni? Alo. Kapter muaj origjinal. Oh, doli kapter muaj origjinal. Alo. Shohim drita anije që vin nga deti. Si? Shohim drita anije që vin nga deti thash. Ti Alo. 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 Preu ta marr drejtin. Si ka bën? Kapteri është gati për luftën tonë. Nisim. Shkojmë aty. Hale, nisim. Po na kanë presi. Do dalim te kota. Aty na presin bulletar të tjerë. Ne top që tu nuk mund të qelloj dot. Merrni me vetë. Hajde ti. Kurë morë se na duri drita. Juri morë kravë. Hajde, hajde. Hajde. Ashtu. Hiçë morë te kota. Ashtu. Shpën këtu! Po atë bukut e gjithë! Kujtes njeshe se do pritesh! Në oficeru shiti! Pushuar i zjarin! Keni provokuar një luft! Dhe për këtë do të përgjigjë një paragjyjë të ushtarak! Paragjyjë do të dënë është ti, sot i kapiten! Në pa do të thënë se kemi një ushtrim bretërore që përgjigjit për fatet e kombit! Dhej dhe karë armatë të tërë kokë! Ku e ke komandën operacionit të Rushkullit? Ku është garnizonit Tiranës, sa po fillon të lufta do të vinin edhe ata? Kjo është rastia më e madhe që ka parë ky kombi. Theun e them! Tani është te përvonë, zoti kapiten. Ti më në shkosh, zoti kapiten. Ju jeni të shmendur. Prapsu! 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 Sigur, regull. Shpejt. Shpejt. Gati. Zjerë! Poshtër. Në pasan heqë u gjilë përën. O burën, hunë merë!
Gjithë natën që e kërkoj. Askush nuk më tha gjë për të. Ku është? Mos e kërkoj. Les troupes fascistes attaquent le troisième point.
Les canons des unités navales tirent à toute volée. 14 avions de chasse et leurs bombes détruisent une vieille batterie. Les fascistes se retirent avec de grosses pertes. Vers 10 heures eut lieu enfin le débarquement à Dour. Dans ce laps de temps, des troupes de volontaires civils continuèrent la guerre qui coûta la vie à des centaines de soldats fascistes et à beaucoup de volontaires albanais. La reine Géraldine et le roi Zog s'enfuirent.